Do të shkojmë në këtë moment në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë nga ambientet të përpara Bugut të Peqinit, është gazetarja Ida Topalli. Zonja Topalli, përshëndetje. Përshëndetje Dafina. Në fakt se kisha menduar që do të raportoja edhe në shkollë që kemi mësuar që dëgjojmë vetëm në burgjet kolumbiane apo në burgjet e Amerikës Latine. Megjithatë, me sa duket, edhe siguria në burgje, pavarësisht faktit se flitet vazhdimisht për siguri të lartë, për siguri të lartë, po që nuk është edhe aq e lartë, dhe për më tepër që brenda një ambient burgu të sigurisë së lartë PVP e Peqinit të hyjë armë me të cilën të vritet edhe një person dhe të plagosen dy të tjerë. Ja, rritur të mësosh diçka më tej njoftimit zyrtar të drejtorisë së përgjithshme të burgjeve? Në fakt njoftimet zyrtare si nga ana e Ministrisë së Drejtësisë, ashtu nga ana e drejtorisë përgjithshme të burgjeve, kanë qenë shumë të vakta sepse bëhet fjalë sigurisht për një situatë që as pak normale brenda një ambienti që presupozohet të ketë siguri. Ajo që është mësuar të paktën deri tani nga burime që na kanë bërë me dije, është vetëm fakti se kanë qenë në ambientet e ajrimit, konkretisht shtetasi Sokol Mjaka, i për cili Ministri i Drejtësisë ditën e sot me bëri edhe një njoftim pra Ministria e Drejtësisë se do të shkojë në regjimin 41 bis, pra duke nënkuptuar, kështu që me një personel, me një të dënuar problematik, dhe në momentin që kanë qenë të ajrimit, ka pasur një përplasje pikërisht me tjetër arbenci, e ka qenë një burgosur Ilir Xhaka, i cili ka ndërhyr edhe për të shuar këtë konflikt, si dhe Indrit Shajqja, pra nga Shijaku, të cilët të dy ka ndërhyr për të shuar konfliktin, por që me sa duket Mjaka ka qenë i vendosur për ta kryer krimin, duke e vrarë me tre plumba në trup Arben Leshin. Po, ndërkohë, arma si ka hyrë në ambientet e burgut? Janë disa hipoteza në fakt, Dafin, dhe hipoteza e parë që është hedhur është ajo e hyrjes me dron, hipoteza e cila pranohet edhe nga burime të mijat nga Ministria e Drejtësisë, por kjo është një hipotezë që krijohet gjithmonë për të shmangur faktin që në një burg të sigurisë së lartë nuk ka siguri. Kështu që të thuash që ka hyrë me dron, është si të duash të shpëtosh nga përgjegjësia që këtu nuk ka siguri, sepse është disi e pamundur futet se në fund ditës droni bën zhurm. Kështu që ka edhe plot metoda të tjera se si mund të futen armë apo sende të paligjshme brenda një ambienti burgu, kështu që nuk mund ta jetin poshtë edhe hipotezën se arma mund të jetë ndarë me pjesë dhe mund të jetë futur brenda burgut fare lehtësisht. E ka treguar shpeshherë edhe lajmet që ne kemi nxjerrë që ka patur jo pak policë burgjesh të përfshirë në bashkëpunim me personale që janë brenda, duke ju krijuar atyre lehtësira. Kështu që deri në një reagim nga ana e drejtorisë përgjithshme të burgjeve për të sqaruar këtë pjesë, sigurisht mbetemi në hipoteza e sipër. Ndërkohë, punonjësit e kuzhinës për sa kohë janë mbajtur penga, është konfirmuar se keni arritur të kontaktoni me ndonjë prej tyre, kanë pasur dëmtime gjatë momentit të pengmarrjes nga i dënuari i përjetshëm? Fatmirësisht nuk ka patur persona të tjerë të dëmtuar përveç dy të plagosurve. Është një ngjarje që ka ndodhur në arkun kohor të 2-3 orëve, pra nuk ka zgjatur më shumë, kështu që edhe pengëmarrja aq mund të ketë zgjatur. Ndërkohë nga ana tjetër duhet theksuar se Sokol Mjaka është mbyllur në dhomën e tij, në qelinë e tij në ambientet e burgut të Peqinit dhe ka kërkuar që mund të jetë vetmit para cilve mund të dorëzohej, ishin prokurori, krye prokurori Elbasanit dhe drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit. E qartë. Po. Sigur. Pra nuk i është dorëzuar Eneas por pikërisht këtyre personave sigurisht për të siguruar dhe jetën e tij, për të mos patur më shumë. Mirë, Aida, faleminderit për gjithë informacionin e përcjell, punë të mbar. Që e dëgjova dhe gazetaren. Edhe e falenderoj edhe për intuitën, po edhe për informacionin dhe për drejtë të rënë. Informacione në fakt burimet e rezervuara, sepse s'kemi ende konfirmim të darë. Sepse informacioni, ta ne dim vetëm qëfar ka ndodhur, është vrarë një i burgosu të plagosu dy tjerë, ja marë pengë për pako pjestar të guzhinës së burgut Peqinit, por vetë hemri sistem me fjallë i sigurisë lartë, do të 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 gjitha dhe avokati, po dhe gjitha edhe gazetare që aty nuk lëviz do të miza, mërët dhe shdo gje. Në shdo të redit minimalja, aqë më shumë që në burgun e Peqinit mund tjetë edhe më shpesh, forcat operacionale të DAP-it
bën kontrole në të gjitha dhomat. Të dhomat po thosë janë të kontroluara të gjitha. Tani që të kaloj droni nga sipër, edhe mund të unë spajeth, poshtë është pjesë e timit, të kaloj është ajo që tha dhe gazetare që ndirë gjurma, shikohet në sistemi kamrave, dhe në momenti ku idhet harma me dronë, ka sy edhe të tjerë, ka sy të tjerë, dhe tani lidhet unë po flasë tani, jo vetëm si zëvëndës drejtori burgje, po po flasë edhe si komisar policie për shkak se jamar me etimet. Tani është për të quditur një fakt, një, sepse kjo është pjesë e pisës se etimit, për të zbardhur, që ka ty ka bashkëpuntor, kjo nuk ka dyshim. Dhe informacioni, më falqik, informacioni, më falqik, informacioni, me fjallë është dënë para prak në drejtoria përgjishme burgje, Ministria e Drejtësisë, për shkak sepse përgjësia bie drejt për drejt e tyre, e drejtorit burgut, shefit policisë, pra gjithë të, se për këtë përgjigje, drejtori policisë burgje, drejtori përgjishme, drejtori burgut, përgjigje për sigurin në burgje dhe prandaj të gjitha shërbimet. Ti e di që vetëm në burgun e Peqinit, mund t'jen 100 ca forca policie, mund t'jen 200 ca forca me psikologe, me SHKB, gjitha me radhë. Pa llogaritur sallën operative, pa llogaritur dhe vrojtimin që e kanë nga salla qendrore operative që është në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve. Tani janë pista e timi këto. Përse sot pikërisht sot me fjalë ministri i drejtësisë ka firmosur për ta vendosur në sistemin 41 biz që është izolimi më i hegër. Po, e shpjegojmë pak për të lënë shikuesit, sepse jo të gjithë kanë informacion. Sepse, sistemi 41 biz. 41 biz ka vetëm atëherë kur ka informacione që personi me fje përbën rrezikshmëri brenda njerëzve, brenda burgut, ka rrezikshmëri të madhe e gjitha me gjë që ndodhi. Dhe pse pikërisht sot ministri firmosi u a paraprakisht në media dhe ndodh me fjalë ngjarja sot dhe ai nxjerr tani, nxjerr si opsion që për shkak të 41 bizit u revoltova edhe mora berakt veprim. Kjo tregon që kjo ka qenë përgatitur. Tani arma s'është e zëm i dhet poshtë edhe me dron. Ndodh edhe me tjera edhe në projekt ushqimit. Hiqen pjesë e pistoleta aq është. Hiqen pjesë e pistoletës, futen nëpër copa buka apo çanta apo varet në bashkëpunimin që mund të ketë me ndonjë pjesëtar të administratës së burgut Peqinit e gjithë emrat. Pra, mund të jetë ndonjë pagesë e madhe dhe nga jashtë, siç ndodh për të vrarë personin në fjalë e merat, dhe këtu nuk bëhet fjala që do të toj prokuroria tani se i dënuar është dënuar me burgim të përjetshëm, s'ka çamase të marrë mend ndaj tij. Tani çdo hetim tani do bëhet kush është fajtori, kush ka futur armën, pse ka ndodhur, kush është shkaku pasojë dhe kush janë bashkëpunëtorët në këtë krim kaq të rënd të sistemit burgjeve. Dhe një gjë, unë dëgjova avokatin dhe avokati ka të drejtë për burgun e Bëmçës, tani ka ndryshuar. Me fe pra vitet që thot avokati, tani nuk është më. Avokati është futur, sepse avokati ka drejt futet në sistemin e burgjeve. Tani, policin, edhe policin që keti të para burgimi dhe ta marrë shpeng, mund t'i marrë vetëm qelqin e dhomës së ti atë. Po, po, s'ka jasë armës gje. S'ka jasë armës gje. Dhe tani, nuk ka, sepse janë disa porta ekuri. Edhe kanë se cili në portën e ekurit të mbyllur, ka policë më vete, dhe ka dhe sala operative qelësat kryesore, kur futet ekipi kontrolit. Pra që pa mundur që me një policë, me fjallë ti mund të bësh gjurëldit të madhe aty, sepse janë dhomat e tjera me ekur që ti skalon dot, është pa mundur me fjallë, pranda është masa e sigurisë lartë në burgje. Sigurisht që ka ndodhur dhe arratisje, ka ndodhur dhe mbytje, ka ndodhur dhe... Por kjo është një gjarje rëndë, të futet arma, se i mund të sheper kasapan ati.